Arvito si është kryetari i ri i Partisë Socialiste të Bashkisë Shkodër, i ardhur si kandidaturë vetme në këtë proces mes 11 emrave të propozuar nga Asamblea Veriore, Osi arriti të marrë 168 vota pro kundrejt 15 kundër nga 183 antarë që shprehen vullnetin e tyre mes 212 të thirrurve në votim nga Asamblea. Rezultati u shpall nga kryetaria Komisioni Gjeni Halili, e cila theksoj se në 3 orë që zgjati votimi nuk u shënua asnjë parregullsi apo incident. Prej 212 fletave, 183 ishin të vlefshme, 168 pro, pra 92% ishin pro, dhe 15 kundra, 8% kundra. Sot Komisioni i Votimit dhe Numërimit të Votave vendosi dhe deklaron se kryetari i Partisë i Bashkisë Shkodër u zgjodh zyrtarisht arvitosja. Vetë kryetari i ri Selis Roz, pasi mësoi rezultatin, shprehu falënderimet për të gjithë ata që mbështeten në këtë garë, duke garantuar që të bashkuar shkojnë në sfida që i presin përpara socialistët e Bashkisë së Shkodrës. Një përgjegjësi mjaft e madhe e cila bashkarisht do të jetë një në unison me gjithë procesin e rimëkëmbjes i cili ka filluar që një vit më përpara dhe ishte një fazë, një etapë të finalizimit të kryetarit të saj. Sigurisht, unë sot duhet falenderoj gjithë kontributit dhe simpatizant e Partisë Socialiste në Rvide, kryetar të kësaj partije, sigurisht gjithë ato që ishin sot pjesëmarrës në votimin, i falenderoj me gjithë zemër. Procesi zgjellor në Selin Roz ndoq nga afër prej koordinatorit të qarkut, ministrit e jashtëm Ditmir Bushati dhe deputet vendamik Kopliku Alfred Peza dhe Paulin Sterkaj. Gara në Partinë Socialiste u zhvillua me ndarjen e re territoriale, ku në 61 bashki të vendit do të mësohen drejtuesit e ri të kësaj partie.